Ministria e Sporteve ka konfirmuar se Peshnicia Shqiponia Brahja është gjetur pozitiv në kontrollin antidoping pas botrorit të Francës. Përfaqësuesit e ministrisë janë njoftuar verbalisht nga Federata e Peshngritjes, por jo me shkresë zyrtare. Ndërkohë si Agjencia Antidoping në Tiranë, por edhe Federata e Peshngritjes, mohojnë të ketë ardhur një shkresë zyrtare nga Federata Ndërkombëtare e Peshngritjes për rastin në fjalë. Deri në këtë moment nuk kemi asnjë konfirmim zyrtar, të paktën edhe nga Federata jonë e Peshngritjes, atëherë ne jemi në pritje të këtyre zërave që qarkullojnë, por që nuk kanë gjetur akoma konfirmim zyrtar apo shkresor. Peshnicia Shqiponia Brahja ka afat një muaj për të apeluar këtë vendim, ndërsa pretendon se ka një keq kuptim në gjithë të ngjarje. Merren në dy porcione, pra në dy shishe të dara nga njëra tjetra, të cilat kanë të njëjtin kod dhe ata e dyta pret gjithmonë kontestimin e sportistës, e cila e bën kontestimin me shkrim nëpërmjet federatës përkatëse dhe pastaj në qoftë se do të vazhdoj më tej, atëre i lehet edhe 3 javë kohë për të dalë në panelin zyrtar të federatës. Sipas sekretarit federatës Ilir Kraja, i kontaktuar nga Vision Plus, përgjigja zyrtare pritet të dalë në datën 18 janar. Ky është rasti i 5 në vitet e fundit për sportistët shqiptar, ku më flagranti ishte ai fetie kasaj e përjashtuar për 2 vjet nga të gjitha aktivitetet.